Dy kandidatët për postin e kryeministrit të ardhshëm të Britanisë do të përballen me një seri pyetjesh mbi politikat e tyre për koston e jetesës, një ditë përpara se të dalin rezultatet e votimeve për drejtimin e konservatorëve. Liz Truss dhe Rishi Sunak do të pyeten lidhur me propozimet e tyre për zgjidhjen e çështjeve akute përfshirë ato të faturave të energjisë, në një debat që do të zhvillohet më vonë në BBC One. Votimi për kreun e konservatorëve tashmë ka përfunduar dhe fituesi i kontesti do të shpallet ditën e hënë duke i dhënë fund një betejë tetjavore për të zvendësuar Boris Johnson. Por për të diskutuar më tepër për këtë situatë, un kam të ftuar në studio gazetarin ton të zhvillimeve ndërkombëtare Gens Frashëri. Gens, më sërdhën në studio. Përshëndetje. Çfarë pritet në këtë debat sot, Gens? Në debatin në fjalë që sapo ka filluar, palët janë fokusuar tek një, siç e tham edhe më herët, tek çështjet më akute, që është ajo kostos e jetesës dhe çmimet e larta të energjisë. Kandidatja Liz Truss ka deklaruar se duke parë shqetësimin në rritje të qytetarëve britanik për shtrëngimin e faturave të energjisë, ka deklaruar se nëse zgjidhet kryeministra, do ta zgjidh problemin brenda një jave, duke i ndihmuar qytetarët. Deklaratë që në reagimet paraprake është pritur disi me skepticizëm, sepse nuk mund të pretendosh të zgjidhësh brënda një jave një problem kaq madhor. Ndërsa Rishi Sunak është shprehur më i moderuar, duke deklaruar se nëse zgjidhet kryeministër, do të gjejë mënyra alternative për të zgjidhur problemin dhe jo atë të uljes së taksave. Ka pasur lidhur me deklaratën e Truss, ka pasur edhe një reagim të ministres së parë të Skocisë, siç njihet, Nicole Sturgeon, që ka deklaruar se nëse Truss zgjidhet kryeministre dhe do të qeverisë sipas asaj që ka bërë në fushat, sipas fushatës elektorale, atëherë do të jetë katastrofike për Britaninë. Sa duket, i gjithë debati është fokusuar tek çështjet ekonomike, te ekonomia, te zgjidhjet që të dy kandidatët ofrojnë për problemet ekonomike aktuale. Folëm pak për Truss, po për kundështarin. Çfarë ka propozuar zonë trastot që do t'i zgjidh për një javë këtë çështje, ndërkohë që kundështari tjetër çfarë ka propozuar? Ka qenë më hermetik, edhe pse Rishi Sunak ka qenë më i moderuar në premtimet e tij, nuk ka dhënë detaje, të paktën deri tani, se është akoma herët në fillesat e debatit, nuk ka dhënë detaje dhe kjo në një farë mënyre e ka penalizuar. Po ashtu edhe Truss ka thënë, tha që brenda një jave do të zgjidh, po se si do të zgjidh nuk refuzoi të thoshte. Po Boris Johnson, a ka shprehur gjatë daljeve të tij publike mbështetje për njërin apo tjetrin kandidat, apo pas largimit ai është tërhequr dhe nuk ka dalë në mbështetje të asnjërit? Boris Johnson është tërhequr pas largimit, nuk ka shprehur ndonjë simpati për se cili nga kandidatët, por mediat britanike shkruajnë se ai mund të mendojë edhe rikthimin herët avon. Pra ekziston mundësia edhe rikthimit të Boris Johnson? E rikthimit, po shanse që të zgjidhet sërish janë të pakta. E qartë. Mirë, Gensun, të falenderoj për këtë analizë të shkurtër që bëm, pa tjetër që do të kemi detaje në edicionet e tjera të Euronews Albania për përfundimin e këtij debati. Faleminderit.